Fluorurul de bromur și aluminiu janë gjithashtu katalizator efektiv për halogenimin e onazës së benzenit. Halogjenuret e metaleve që janë deficitare për elektrone polarizojnë molekulën halogjene duke prodhuar kationin halogjenik, ionin halonium, që është ion me ngarkesë pozitive. Ky ion është një reagent elektrofil që reagon me benzenin me një mekanizëm të substituimit elektrofilik për të prodhuar derivatin halogjen benzen. Për shembull, reaksioni benzenit me brom në prezencë të 3-bromurit të hekurit jep brom benzenin. Disa derivatet të benzenit janë aqëra aktive ndaj substituimeve elektrofilike nga halogjenet sa që nuk ka nevoj për katalizator për zhvillimin e reaksionit. Për shembull, hidroksibenzeni, njohur me emrin e tij të zakonshëm si fenol, reagon më njëherë me ujin e bromit duke formuar precipitatin 2.4.6.3-bromfenol. Varehet se produkti tjetër i reaksionit është bromuri i hidrogenit ose bromhidriku, kështu që ngjyrosja e ujit të bromit është i shoqëruar nga prodhimi i tërësirës acidike.